niet in het her. Ja, perfect. Oh, perfect. Sjordan, perfect. Oh, zat. Beste ringen, laat het om schoetje te eten morgen. Sjordan. Sa do që përpiqemi të fusim kulturë oksidentale, po ku marrin vesh këta? Dijo këtu. Oda. Na këtë edhe shko shpet të parashevia, të më zgjedh një tuf lule për melak. Eqe. Më këthe kusur. Më bështyva këtu. U tha edhe nuk erdhe, të shkakova. Qona. Dijo këtu. Oda. Mos i e thuaj njeriu për lule, as shazivarit. Sili këtu parat. Shumë. Vetëm në Paris blien lule me para. Këtu lule t'i hanë gomerët. Shumë. Shumë.